Përshëndetje miq të nderuar, BCTV sot vjen me një mision tepër të veçantë emocionues. Kemi vendosur të plotësojmë ëndrrën dhe dëshirën zonjës Jeta dhe zotit Jonus, të cilët kishin një dëshirë tepër të veçantë. Dëshironin të drejtonin një edicion lajmesh. Ne ja plotësuam të dëshirë, po unë jam shumë e sigurt që ka nga ata skeptik që po mendojnë si do të arrijnë të lexojnë ata ato shkronjat tepër të vogla që ndodhin në letër. Tani, ta shohim a do t'i lexojnë dot dhe ç'është më rëndësishme çfarë lajmi kanë për të na dhënë. Përshëndetje, miq të nderuar. Sot do të prezantoj produktin më të ri nga BCTV. Bëhet fjalë për syzet e leximit, të cilat fokusohen sa po i vendosni në sy. Do të habiteni se si do të përmirësohet shikimi juaj sa po t'i vendosni. Unë dhe Jonus ja dolëm. Kështu mund t'ja dalësh edhe ti. Ishte një mrekulli. Ja dolët për mrekulli, më duhet ta bëj këtë kompliment dhe kjo vjen fal produktit që ne do të prezantojmë sot për ju. Bëhet fjalë për One Power Reader, këto syze fantastike, të cilat ju vinë në ndihmë dhe siç ju realizuan dëshirën miqve të BCTV-s, do ja realizojnë të gjithë miqve të tjerë të BCTV-s që do të bëhen pjesë e familjes duke i përfituar këto syze. Këto syze janë fantastike, janë tipë revolucionare sepse do t'ju ndihmojnë për të lexuar nga afër. Dhe kur ju them do t'ju ndihmojnë për të lexuar nga afër, nën kuptoj nga plus 0.5 deri në numrin plus 3.5. Mjafton t'i vendosni dhe ato autofokusohen. Që do të thotë, është e vërtet lajmi që dha zonja Jeta. Ato vendosen në sy dhe cilën do nga syze që ndodhen në tavolinë, ju i vendosni dhe lexoni për mrekulli. Tani do të lexoni ato shkronja të vogla të ilaçeve sa të vështira janë. Ato asnjëherë nuk dallojnë, apo do të kalojmë edhe gjilpërën në pen. Më besoni, do të jetë një minutazh tepër i mrekullueshëm sepse kemi eksperimente me dy miqtan, të cilët do ju tregojnë me prova reale se këto syze do t'ju vinë në ndihmë dhe do t'ju plotësojnë dhe ju një ëndër të bukur, ëndrrën e të parit më qartë. Tani, unë kaloj te zoti Jonus, i cili pak më parë po bisedonim dhe po më thoshit sa palë syze keni në shtëpi për të parin nga afër? Po, unë mbaj dy palë syze. Po, çfarë numrash kam syze? Numërin 1 dhe numërin 3. Me plus gjithmonë apo jo? Me plus, patjetër, me plus. Tani, do t'i heqim syzet që ketë vendosur, edhe syzet që zoti Jonus ka të vendosur janë nga syzet që ne prezantojmë dhe më zgjidh një palë syze cilën ti të duash. Të kuqet, shumë modern. I vendosim, edhe syzet e kuqe janë një ndër produkteve që ne prezantojmë sot. Ai zgjodhi një palë syze rastësore dhe të shikojmë tani. A do ta kaloj provën që unë do t'i jap? Kam zgjedhur një letër dhe më fal shumë zoti Jonus, sepse shkronjat që kam zgjedhur janë tepër të vogla, po i tregoj edhe nga kamera për të qenë edhe më transparent. Të shohim tani, a do ta lexoj zoti Jonus këtë letër edhe pse ndroj syze? Unë ja dolla sërisht me sukses. Bravo, dhe të tjilë sukses do të kenë edhe të dashuri tuaj, sa po t'i vendosin këto syze, ato janë me autofokusim. E rikujtoj dhe njëherë, nga plus 0.5 deri në numrin plus 3.5, mjafton t'i vendosni, mjafton të shikoni aty ku ju dëshironi, dhe për maksimumi 5 sekonda, ato do të fokusohen. Kjo është ndecim të për i veçante për persona që kanë numrat të ndryshëm në sytë të ndryshëm, se cili nga sytë përshtaten me numrin që u duhet për të lexuar apo për të punuar nga afër, dhe ja, ja të kemi gati për mrekulli për të lexuar apo jo. Tani unë patjetër që duhet të ndaloj tek oferta, po. Jo më kot i kam marrë ta dy super heronjë që ndodhen krah meje, sepse ofertën do ta lexojmë bashkë. Themi që këto syze përshtaten për të gjithë. Dhe jam shumë e sigurt që kanë nga ata që përpyesin veten, "Ok, e kuptuam, jam me filtra vetë përshtatës, janë shumë të lehta në përdorim, janë të lehta në qendrim, po a do të përshtaten me kokën time?" Dhe unë tani më duhet ta tregoj pjesën e sustave, të cilat janë totalisht fleksibël, që do thotë sustat hapen sipas formës së kokës dhe mbyllen sërish pa u dëmtuar absolutisht. Jemi gati për një provë tjetër? Tani, ofertën unë kam ndarë në tre pjesë sepse miq tan, më thash, kishin shumë dëshirë të flisin sot dhe ne do ja realizojmë. Me të njëjtat palë syze ne do të lexojmë të tre për të parë se të njëjtat palë syze do të përshtaten për ne të tre në mosha të ndryshme, edhe pse kemi numra të syve të ndryshëm. Atëherë fillojmë. I vendosim zonjës Jeta në fillim. Sonja Jeta, të pëlqen dizajni? Dizajnet janë të ndryshme, si që pat, kemi dizajnin e zi, leopard, mjafton që ju të vendosni si pas dëshirës tuaj, si pas gustove. Filloj me pjesën e partë të ofertës të ne e zbuloj, Sonja Jeta. Nëse telefononi tani, do të fitoni dy palë syze. Për mrekulli, tani do më kalor syzet, dhe të njëtat syze do ja kaloj zotit Jonus, i cili pa tjetër që ka një numër tjetër nga numri i syve të zonjës Jeta. Ta shojmë, a do lexoj ai me të njëjtat syze?
automatikisht fiton syzet e diellit me lente për të lexuar vetëm për 1500 lekë. Dhe për ta mbyllur ofertën, duhet mi kalosh mua syzet? Patjetër. Shumë të lehtë, shumë të rehatshëm. Shumë faleminderit, do të shkoni vërtet. Tani un po i vendos syzet dhe do t'u them pjesën e fundit të ofertës. Nuk i ka ndodhur që në verë kur ndodhemi në atë rivjerën fantastike na thyen syzet në përgur. Na ka ndodhur të gjithëve. Po me këto syze nuk do të ndodhë kjo problem, edhe meqense unë visi përfaqësuese e BCTV-s ju detyrohem një eksperiment tjetër real. Unë do t'i hedh këto syze, janë syzet e diellit dhe janë po aq të forta sa edhe syzet e tjera. Të shojmë, a do thyen? Jo. Po i marr. Dhe ja ku janë, më pëlqeu reagimi i zotit Jonusa. Wow! Është vërtet e çuditshme sepse asnjë palë syze të tjera nuk do t'i rezistonin kësaj goditje. Pra këto syze, jo vetëm që përshtaten me syrin tuaj, jo vetëm që janë kaq fleksibël dhe përshtaten edhe me formën e kokës tuaj, por janë edhe kaq të sigurta. Unë u kënaqja shumë sot, nuk e di për ju, si u ndjen? Jo, jemi jashtëzakonisht jemi ndjerë kaq mirë. Si na shtopin. Edhe me këta syze, domethënë që janë shumë të mirë, shumë të bukur, po dhe të rehatshëm. Më bëhet shumë qepi për këto komente pozitive dhe jam shumë e sigurt që edhe ju kur t'i provoni do të ndani të njëjtat komente me ne. Tani unë do të largohem, po ndërkohë që largohemi do ma lexosh se një prallë që të largohemi kështu në volum për siç e nisëm. Po. Patjetër, merri librin e të shikojmë pak a do të arrit dot gjyshja. Tani u shndrove në gjyshja. Po. Ti më thënë që ke pa dhe një bes. Ti kesh me jetë, do të kënaqen tani ata, edhe librin do ta lë unë, syzet patjetër që do ti marrësh, do ti lexosh ato prallat pa pikën e problemit. Ta të vazhdojmë një herë. Hajde Lola, qohu, foli mami, e ke gati kakao, asë si kur të kisha mundësi të mos e t'i gjoja, po ishte pa mundur nga që unë flia,